Përshëndetje edhe një herë, gjithëve, është kënaqësi për mua që të mikpres sot në Tiranë, fillimisht në Durrës, por tashmë edhe në Tiranë, në ambientin e Ministrisë Jashtme, Ministrin e Jashtëm të Republikës Çeke, kolegun Lubomír Zaorálek. Është gjithashtu kënaqësi për mua që në delegacionin e lartë që e shoqëron është edhe një mik i imi dhe besoj mik i Shqipërisë, Stefan Fyle, me të cilin kemi punuar në kapacitete ndryshme dhe për hapa vendimtar që Shqipëria ka pasur në procesin e integrimit evropian. Natyrisht kjo vizitë dhe pjesëmarrja e mikut Zaorálek në ministerialin e vendeve të Ballkanit Perëndimor ishte një mundësi e shkëlqyer për të marrë në shqyrtim progresin për sa i përket marrëdhënieve dypalëshe ndërmjet Shqipërisë dhe Republikës Çeke, por gjithashtu edhe për të diskutuar mbi sfidat e përbashkëta që prekin si vendet e Ballkanit Perëndimor, ashtu edhe vendet e Vishegradit dhe si vjet Republika Çeke mban presidencën e vendeve të Vishegradit. Jemi besoj në një situatë ku marrëdhëniet tona dypalëshe janë në proces konsolidimi. Jemi të kënaqur nga mbështetja e Republikës Çeke për sa i përket proceseve të shtendërdimit dhe shtet konsolidimit demokratik dhe natyrisht kemi diskutuar për mënyrën se si mund ta konsolidojmë edhe më tej këtë praktik bashkëpunimi, si për sa i përket fushave të zhvillimit ekonomik e social, ku Republika Çeke ka eksperiencë dhe ekspertizë solide. Disa prej këtyre fushave janë edhe pjesë të paketës së procesit të Berlinit që kemi diskutuar edhe paraditjen e sotshme në Durrës, por natyrisht edhe në fillimin e marrëdhënieve tona dypalëshe, sidomos në fushën e turizmit, në fushën e industrisë, kryesisht e kam fjalën për transportin hekurudor apo në çështje tjera ku mund të ketë një interes të përbashkët. Gjithashtu, e fundit ndoshta, por jo më pak e rëndësishme, ne jemi mirënjohës të gjitha vendeve të Vishegradit dhe natyrisht dhe Republikës Çeke, si vendi që mban presidencën e kësaj nisme, për mbështetjen që i kanë dhënë vendeve të Ballkanit Perëndimor në procesin e integrimit evropian dhe në themelimin e Fondit Ballkanit Perëndimor, i cili pasqyron për nga mënyra se si do të organizohet fondin e Vishegradit. Ky fond, siç dihet, do të ketë selin në Tiranë dhe për ne është një gëzim i dyfisht dhe sot jam i kënaqur të komunikoj që kemi diskutuar edhe për hapat që do të ndërmarrim, për hapat paraprak, për të lehtësuar ngritjen e këtij fondi dhe pra për ta bërë fondin sa më operacional deri në momentin ku vendet pjesëmarrëse, pra vendet e Ballkanit Perëndimor, të kenë përfunduar procedurat e tyre. Sot gjithashtu shqyrtuam edhe disa propozime konkrete për ta thelluar bashkëpunimin në planin rajonal përmes konsultimeve politike diplomatike të niveleve të ndryshme, jo thjesht ndërmjet dy vendeve tona, por edhe respektivisht ndërmjet vendeve të Ballkanit Perëndimor dhe vendeve të Vishegradit. Pa ju marr më tej kohë, duke falendëruar edhe një herë tjetër Lubomírin dhe delegacionin që shoqëroi për vizitën këtu në Tiranë dhe për takimin e frytshëm në Durrës, do doja të jepja fjalën atij. Faleminderit. Thank you very much, Lubomír. Ladies and gentlemen, allow me to say that I am very glad that I had opportunity to continue exchange of our visits, because Lubomír visited Czech Republic and Prague during last year, and now I am very glad that I am here in Tirana and we can continue our mutual talks.
And allow me to start that I am very glad that we can continue also our very good and friendly relations between Albania and Czech Republic. It is a long tradition, as I saw on our exhibition, that it is a really very long tradition of mutual ties and relations from the time of Masaryk, Czechoslovakia, and from 1922. And now, maybe I can say that we have something like new dynamism in this relation. And this dynamism we can see in our new trends, in our trade turnover, because in 2015 we noted a 20% increase in the turnover. Generally, this level of trade exchange is not so high, but this new tendency is very important new beginning. And we spoke today about concrete segments of industry and possible field of interest for our companies. I informed Lubomír that from our side there is big interest in the field of railway construction here in Albania, also construction of gas networks, because I'm convinced that they have expertise and big experience in this field. But also, as Lubomír said, something which is also a matter of big interest is tourism, because really number of Czech tourists coming to Albania is growing every year, and your beaches and your mountains are more and more popular in Czech Republic. And we have some concrete projects in this field, and I am very glad we started with these projects. And I also recommended to Lubomír maybe to make some promotion in Czech Republic, because I am convinced that there are many interesting things, from not only speaking about your landscape, but also about your culture. And I am afraid that we need to know more, and I asked Lubomír maybe to prepare something to make some promotion, not only about natural beauties, but also about your culture in Czech Republic. I can imagine that the number of these people and tourists coming to your country could be bigger and bigger. And also, what's something very important in these days is, and I would like to stress that I welcome the positive results of yesterday's high-level dialogue between Albania and the European Commission and Johannes Hahn. I met him today, and I can assure you that the Czech Republic will support the launch of accession negotiations with Albania as soon as the European Commission assesses these conditions have been met. I very appreciate your role here in this territory, that Albania is really a country which is helping to stabilize and consolidate countries and neighbors in this territory. And that is also a reason why we are ready to help you in these accession procedures, and also we are also ready to share our experience from our entry to European Union. And we spoke about these possibilities, how we can help. But this visit here today is a very special visit, because I am here today, and also we both represent not only our two friendly countries, but also represent also important regional arrangements in Southeast and Central Europe. I'm speaking about Western Balkan 6 group on one side and Visegrad group on the other side. After hosting our Western Balkan foreign ministries in Prague last November, it has been a pleasure for me to participate in part of today's Western Balkan meetings in my capacity of chairman of the V4. And I believe that we are starting here in Tirana a very useful precedent of ever closer cooperation also between V4 group on one side and Western Balkan group. We have very important information and experience from the past that the regional cooperation is very important. It creates further conditions for reconciliation, for addressing jointly transport and energy connectivity, and for strengthening your efforts to join the European Union. V4 is a good example
how important such a cooperation is within the international framework. And we are also in this field ready to share our experience and to help you maybe to make also concrete steps in this regional cooperation, which is also something which will put you closer to Europe and to European Union. Let me stress that V4 intends to further enhance its cooperation with the Western Balkan. As a follow-up of November meeting in Prague, we are working on the possibilities in the number of concrete areas of regional cooperation, and we are also trying to help you and to assist how to better use of the International Visegrad Fund and the Western Balkan Fund on finding other synergies with the Berlin processes. We coordinate our efforts in this field with the European Commission and also your Regional Cooperation Council. Now, we hope that this preparation procedures of Western Balkan Fund will be ready as soon as possible to start this fund. And maybe the last thing which I would like to mention is the migration, because I have to mention that it is a huge challenge for us, but it's also something which I see as a very important topic, that we four countries encourage closer cooperation and deeper dialogue between the EU and the countries of origin and countries of transit of migration. And also today, during your conference, I propose and supported to prepare high-level meetings and negotiations between European Union and Western Balkan countries on migration, especially on migration. I am convinced that we are able to manage all this situation only under the precondition that we will work together, not only member states, but also countries which are on the way closer to European Union and countries which are interested to cooperate and collaborate. That's maybe very shortly the main issues, but thank you, Lubomír, for hospitality, and I'm very glad that I am first time in my life here in Tirana, and I am surprised how nice city is Tirana. Thank you. Kam një pyetje për ministrin Kam dy pyetje, një për ministrin Bushati dhe një për ministrin Çek. Për ministrin Çek pyetja është, ju thatë që keni një dinamikë të re në marrëdhëniet mes shtetit Çek dhe atij shqiptar. Një vit më parë, mbështetja e shtetit Çek ndaj Shqipërisë nuk ishte ajo që pritej për integrimin evropian, ndërkohë që këtë vit kemi një tjetër mbështetje, një mbështetje më të plotë nga ana juaj. Mund na thoni cili është ndryshimi nga vjet në sinjet, ndërkohë që për ministrin Bushati kam një pyetje nga politika e brendshme. Çfarë mund të na thoni dhe si shikoni qëndrimin e Partisë Demokratike në parlament, sa e ndihmon ose jo, sa e pengon kryerjen e reformave të vendit dhe i rrugës së integrimit? Faleminderit. Maybe I can start, but I'm not sure if I really understand well this question, because speaking about our relation to Albania, I am convinced that it is relatively stable. The support from the side of Czech Republic, and it is also the matter of consensus between political parties, and I am convinced that we see no change in this position. And also now what I said at the beginning, that we have very friendly, very positive relations, and during my stay here today and yesterday, I repeated that we are really ready to support your country during this year, to help you to manage this process of accession and integration to European Union. And the only precondition is maybe that we need to know and need to have some concrete results. And everybody knows that this judicial package is a very important priority, and that we need on the one side to pass important laws and also to start with the implementation.
And I propose that Czech Republic then is ready to offer you possibilities to present your results also in Brussels, maybe on the margin of General Affairs Council. And we are looking for ways how to help you. It's only what is valid. I see no changes in Czech position and in this Czech support, and there is no reason to speculate about anything in this field. Faleminderit Lubomír për mbështetjen edhe për mundësinë që na jepni për të komunikuar më mirë jo thjesht Shqipërinë dhe arritjet e Shqipërisë, por edhe reformat në procesin e integrimit evropian. Në lidhje me pyetjen që më bë, nuk kam një dëshirë të madhe që të komentoj as strategjinë as taktikën e forcave ndryshme politike, përfshirë dhe Partinë Demokratike si opozit. Ajo çka dua të them është fakti që para nesh ka një dritare që është e hapur për sa i përket hedhjes të hapit radhës, që do të ishte marrja e një rekomandimi të qartë nga ana e Komisionit Evropian për fillimin e bisedimeve për antarësim, edhe një mbështetje eventuale nga ana e vendeve anëtare për këtë rekomandim që do të vinte nga Komisioni Evropian. Besoj kjo u tha shumë qartë edhe nga Republika Çeke. Besoj se detyrat gjithashtu para nesh janë të qarta, para të gjithë aktorëve politik. Reforma në drejtësi është parakushti. Kryeministri Rama i ka bërë thirrje dhe i është adresuar përmes një letre kryetarit të Partisë Demokratike, ku në leximin tim fjalët kyçe janë dialog, dialog, dialog dhe cilësi për sa i përket reformës në drejtësi. Të gjitha palët janë referuar Komisionit Venecias dhe ekspertizës më të lartë të Këshillit të Evropës për reformën në drejtësi dhe për çështjet e sundimit të drejtës në përgjithësi. Rekomandimet e Komisionit Venecias janë shkruar në anglisht, por janë përkthyer edhe në gjuhën shqipe. Prandaj mendoj që rruga e vetme që kemi ne është për të shfrytzuar me shpejtësi dhe me cilësi prillin si momentin e dur për të kaluar paketën e ndryshimeve kushtetuese në parlament, për t'i dhënë mundësi qytetarëve shqiptar në radhë parë dhe më pas Brukselit dhe vendeve anëtare për të filluar për të ndjerë efektet e para të reformës në drejtësi. Nga pikpamja e kalendarit, kjo do të jepte mundësi Komisionit Evropian për të mbledhur copëzat e progresit në reformën në drejtësi, për t'ia prezantuar vendeve anëtare dhe për ta vendosur procesin e reformës në drejtësi dhe në Shqipëri nën optikën e detyrimeve që burojnë nga kapitujt 23 dhe 24, që si dihet janë edhe kapitujt e parë të bisedimeve që Shqipëria pritet ketë kur t'ulet në tryezën e bisedimeve. Pra, duhet të ndajmë strategjinë, taktikën politike nga ajo që është qëllimi i përbashkët dhe në këtë rast besoj se do të ishte e vlefshme edhe për opozitën dhe për kryetarin e Partisë Demokratike që të shihte pyllin dhe jo një pemë të vetme. Good afternoon, Linda Bartoshevich. Mr. Bushati, I would like to ask you if you as a country have felt somehow the closure of the Greece-Macedonian border, if the refugees are coming in a big picture to your borders, and if it's not happening yet, what will you do if it happens in close future? What measures will you take? What capacities do you have? Thank you. Nuk ka dyshim që mbyllja e asaj që konsiderohet ndryshe dhe si gjurma e Ballkanit ka efekte për rajonin në cilën ne jetojmë. Që në fillim të këtij viti ne kemi marrë disa masa paraprake, sidomos me
Që në fillim këtij viti ne kemi marrë disa masa paraprake, sidomos me qeverinë italiane dhe me autoritetet italiane për të bashkërenduar sa më mirë përpjekjet, sidomos për të parandaluar majtësa të mundshme apo për të skicuar rrugë të përbashkëta të adresimit të efekteve anësore që burojnë nga kriza migratore. Kemi një kanal të hapur komunikimi me Maqedoninë, me Greqinë dhe natyrisht kemi një angazhim që kemi ndërmarrë që nga tetori vitit kaluar, i cili vazhdojmë të përmbahemi me përpikmëri që do të kontribuojmë në adresimin e kësaj krize në përputhje me mundësitë dhe kapacitetet tona. Natyrisht, kjo krizë e ka shfaqur shumë qartë madhësinë e saj dhe asnjë prej vendeve të BE-s, sado i fuqishëm të jetë, nuk e zgjidh dot vetëm apo nuk e adreson dot vetëm. Në rastin e vendeve të Ballkanit Perëndimor, kjo është gjithashtu e vërtetë. Pavarësisht se më lejoni të theksoj që mënyra se si një pjesë e vendeve të Ballkanit Perëndimor janë përballur me këtë krizë, kanë nxjerrë pa shpirtin dhe vlerat e vërteta europiane të rajonit tonë. Medita, Pavel Novak, Czech Radio. It's a question for Mr. Bushati. Czech Republic is member of Visegrad Group, so V4. Is there any idea, for example, in Albania to create some similar group, for example, I don't know, Dures 5 or Kotor 6 or something like this? Besoj se ajo që njihet ndryshe si Ballkani Perëndimor 6 është në një mënyrë një tjetër pasqyrim i formave të bashkëpunimit që janë pasqyruar edhe në formatin e Visegrad 4. Natyrisht që zanatilla mund të jetë ndryshme, niveli ndërveprimit mes vendeve pjesëmarrëse mund të jetë ndryshëm. Në rastin e Ballkanit Perëndimor 6 me Visegrad 4, gjithashtu stadi i vendeve tona në kuadër të procesit të integrimit evropian mund të jetë ndryshëm nga ai që mund të qenë i vendeve të Visegradit. Origjina dhe historia gjithashtu janë të ndryshme, por ajo që është i njëjtë është qëllimi i përbashkët. Ne jemi grupuar në ombrellën Ballkani Perëndimor 6 me mbështetjen e kahershme të Komisionit Evropian dhe të shërbimeve të tij për të bashkërenduar përpjekjet tona të përbashkëta për të transformuar në radhë parë në një rajon të vërtet dhe për të përshpejtuar njëkohësisht procesin ton të integrimit evropian. Nuk ka qenë një sfidë e lehtë për ne. Shpesh kur mblidhemi kujtojmë debatet në disa raste të zjarrta, në disa raste edhe keq kuptime për qëllimin dhe objektivat e kësaj nisme, por 2 vjet më pas ne kemi se çfarë të listojmë si arritje, qoftë në lëmin politik, por edhe në atë ekonomik dhe të bashkëpunimit, sidomos rinor, dhe kjo është e rëndësishme sepse në analizë fundit duhet punojmë për gjeneratat e reja që të rriten larg stereotipeve negative që kanë mbizotruar në këtë kënd të Europës dhe kemi gjithashtu të skicuar qartë edhe sfidat cilat do duhet të përmbushin për të ngushtuar sa më shumë të jetë mundur diferencat që ekzistojnë mes mesatarës të vendeve të BE-s dhe mesatarës të vendeve tona dhe natyrisht për të përshpejtuar procesin e integrimit evropian që në rastin ton përkon me procesin e shtet konsolidimit demokratik. Thank you.